Olsa Muhamedi tregon se ndodhet në pushime në qytetin e Parisit, por aty sheh diçka të pazakont ku në syrin e saj dikush i propozon për martesë një vajze dhe mu të themi që çifti e ka bërë në vendin më perfekt, në vendin ku të dashuruarit shkojnë për të shprehur dhe për të shpalosur dashurinë e tyre partnerëve që kanë në krah. Sigurisht që ajo ndihet shumë e lumtur nga pamje që ka parë live në ato momente, pasi puna e saj që bën me dashurin, sigurisht që e ndjek atë kudo, madje edhe në pushime nuk ndahen çiftet. Dhe Olsa Muhamedi e tregon dhe këtë gjë, pasi ajo mund të shohë një muz frymëzimi te këta çifte, tek dashuria e tyre e pastër dhe pse jo që të mundohet t'i sjell edhe në program idet që ajo ka parë.